Vetëm gjatë kohës se pandemisë, ndaj ujësjelësit janë 2.2 milion euro borgje. Për këta arsye, kjo kompani ka dërguar të përmbaruasin bëj njëmi raste. Kompania rajonale e Prishtina ka dërguar mbi një raste të përmbaruesi për shkak të mos pagesës e borgjeve. Ushtruesi i dëtyre se kryeshefit ekzekutiv të kësaj kompanie, Sokol Gjafa, tha se mbi 700 raste janë trajtuar nga përmbaruesi, kurse 300 raste janë në procedurë si për. Gjatë këtyre ditve vetëm jemi në finalizim të listave dhe me njëherë në fillim të muajit që po pohym, do të që nga nesër, do të fillojnë të dërgojnë raste të reja, janë mbi 700 raste që janë trajtuar nga përmbaruesit, janë mbi 1000 raste që janë dërguar tek përmbaruesit, por afërsisht 300 raste janë në procedurë sipër, Borgje i akumuluar nga muaj e janar e deri në maj, si pas ti shkon deri në 600.000 euro, ndërsa në total borgje ndaj ujësilësit vetëm në pandemi është 2.2 milion euro. Bi 45, afërsisht 47 milion, po flasim gjendja sot për sot i borgje të akumuluar. Në gjatë periudës pandemis, pashtu kemi përmend ka qenë bi 2.2 milion, gjatë kësaj periudhe nga janari deri le të themi edhe majin pavarësisht se nuk është përmbyll, është afërsisht 600 mijë euro do të vetëm kjo pjesa që janë të grumbulluar grumbulluara borxhe. Tutje ai tha se reduktimet nuk kanë aplikuar gjatë kësaj kohe dhe nuk planifikojnë të aplikojnë përpos nëse ndodh ndonjë